të dielën të gjitha rrugët shojnë drejt stadiumit të Çajirit, aty ku Mejdanin do të ndajnë aktualisht dy skuadrat më të suksesme në kampionatin e futbollit vendor, Shkupi dhe Akademia Pandef. Duke marrë parasysh se të gjitha të panjohurat e këtij kampionati dihen, kjo përballje e kampionit dhe nën kampionit pritet të jetë një ndeshje festive. Këtë e kanë paralajmëruar edhe drejtuesit e klubit nga Çajiri, ndaj edhe pritet që tribunat e stadiumit të jenë të mbushura me tifoz dhe përkrahës të ekipit. Një ndeshje mjaft tërheqëse për futbolldashësit do të zhvillohet mes skuadrave Struga Trimlum dhe Shkëndija, ndeshje kjo e cila për dy skuadra do të shërbej për prestigj. Të dielën kemi ndeshjen e fundit kampionale ku presim ekipin e Shkëndijës. Mendoj se duhet të japim më të mirën që të përfundojmë kampionatin në ritmin e ndeshjeve paraprake dhe po ashtu të sigurojmë edhe pozitën e 5 në tabelë. Skuadra e Renovës pas dy fitorjeve të një pasnjëshme kundër Tikveshit në Kavadar dhe Skopjes në Tetov, të dielën është mysafire e Borecit në Veles ku pret edhe fitoren e radhës. Po si gjithë ndeshje tjera jemi përgatitur edhe për këtë ndeshje, ndeshja e fundit e sezonit, do të mundohemi që të paraqitemi sa më mirë dhe të kërkojmë pse jo edhe fitoren në ndeshjen e fundit që ta përfundojmë sezonin në një rënditje edhe më të mirë se kjo, pra me pozitin e 5, pse jo. Në tre takimet tjera të javës të 33 të dielën takohen Rabotnički Pelister, Skopje Bregalnica dhe Tikfeshi Makedonia Gjorçe Petrov.